Ministri Sali Berisha është pritur nga krerët më të lartë të Maqedonisë. Në delegacionin që e shoqëronte të bënte pjesë Ministri Unim Mbrojtjes Fatmir Mediu dhe antarë të stafit të qeverisë. Zoti Berisha është pritur në Shkup nga Kryeministri Vlado Bushkovski, Presidenti Branko Červenkovski dhe Kryetari i Parlamentit të Maqedonisë Lupqo Jordanovski. Gjatë takimeve është vlerësuar pozitivisht bashkëpunimi aktual midis dy vendeve tona dhe është rënë dakord që ky bashkëpunim mund dhe duhet të thellohet më tepër, sidomos në fushën e ekonomisë. Kryeministri Berisha ka shprehur dëshirën që investuesit Maqedonas të jenë më aktiv në Shqipëri dhe anasjelltas. Gjithashtu ai ka shprehur interesim që turistët nga të dy vendet të lëvizin më shumë në Shqipëri dhe Maqedoni. Zoti Berisha ka paraqitur vullnetin e qeverisë shqiptare për liberalizimin e plotë të sistemit të vizave, si dhe përmirësimin e infrastrukturës midis dy vendeve. Kryeministri i Maqedonisë Bushkovski, presidenti Červenkovski dhe kryetari i parlamentit Jordanovski kanë shprehur interesimin për riaktivizimin e angazhimit të dy vendeve për korridorin e 8. Të dy palët kanë vlerësuar shumë pozitiv dhe të rëndësishëm bashkëpunimin në kuadër të kartës së Adriatikut, duke shprehur dhe mendimin se angazhimet e përbashkëta në fushën ushtarake do të lehtësojnë proceset integruese në NATO. Në këto takime zoti Berisha gjeti miratimin e autoriteteve maqedonase për thellimin e bashkëpunimit në kuadër të luftës kundër krimit të organizuar. Gjithashtu është diskutuar edhe për çështjen e statusit të Kosovës. Kryeministri Berisha u shpreh se statusi i Kosovës duhet të përcaktohet në përputhje me vullnetin e qytetarëve të këtij vendi dhe në bashkëpunim me grupin e kontaktit dhe bashkësinë ndërkombëtare duke garantuar liritë dhe të drejtat e pakicës serbe dhe pakicave të tjera në Kosovë. Qytetarët e Kosovës, shtoi Berisha, janë shprehur në mënyrë të përsëritur për pavarësinë. Qeveria shqiptare inkurajon liderët shqiptar në Kosovë për një dialog të vazhdueshëm me Beogradin paralelisht me procesin e negociatave për statusin. Zoti Berisha theksoi edhe qëndrimin e qeverisë shqiptare për respektimin e kufijve ndërkombëtar të Ballkanit, përfshirkëtuar edhe kufin të ndërkombëtar të Kosovës. Kreu i qeverisë shqiptare është takuar edhe me përfaqësuesit e partive kryesore maqedonase dhe shqiptare në Maqedoni.